bo të fort, po prap lojën e lun që shumë du me lujt. Jo vetëm po të them mos prek me dorë. Pse? Po të S'ke kallzoj. prekje, nuk ke prekje. Po ta Se them. ledhatim. Avokat? Po, avokat është. Qyre, ja ka ftuar tash. Po, po, po. Vaj madh. Ku ja ka flokët tash? Po, po, po. Vaj madh. Sot grusht, tash i ka për flokët. Që? Mos prek, ke perik. Jo vetëm po të them mos prek me dorë. Pse? Po të S'ke kallzoj. prekje, nuk ke prekje. Po ta Se them. ledhatim. Okej, unë të kallzoj kështu me qetësi herën e parë. Pse mundosh me E ke bërë në mëngjes. Qa kam bërë? Ani, par preka edhe një herë në flokë, kallzoj. S'ke kapje flokëve. Ke ma shumë kështu si, si tet, a din që ë, Po njerëz përfitojnë. Unë e dashninë e shpreh ashtu dhënshëm. Dhënshëm, son s'jam i dhunës, besoj e kam pa krejt. Jam i përgatitur edhe nëse dikush don me prek, po sido që të jetë nuk është në rregull. Se ti të gjash me prek kështu, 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 ti të gjash është unë ulun ti në kam, mas mejet, pa ditë unë, tu hangër buk, me ardh, me mu dorën flokën me kap. Po brengosesh. Jo, po, kërkim faljen, po, e pranova. Po, sido që të jetë, kjo nuk e shin faktin që ai ka bën qest gabim, gabim, se me prek s'ban. Po s'ti kom ngre flokë. I ke ngre. Se unë me ti pa ngre ti e ki perik. Okej. Për shta se... Veç pak, ti e para, po që dukesh s'kom desh me ta perfekt. thonë këtë sen. E para, ti s- këtu s'janë flokët e tua të vërteta. Jo. Ose pranon. Jo, pa Nuk, rrugë. nuk lahesh me flokë. Po. Unë e hjeki. Po të kam pa. Po. Të kam pa. Po shumë zor është me më qitë mu jashtë vetes. S'besoj që kam ndonjë jashtë. Unë ti jashtë nuk shihena. Po do vinë Venecia, os vlen oferta. Mas, ja. Unë jam 29 vjeç, ti 27, kështu që kujdes me kë kruhesh. Po, au. Deshta veç mi kallzu që je i fort, se të kom bo të fort, po prap lojën e lun që shumë du me lujt. Unë ka herë mendoj, po jo. Po vresh që mendon ka njerëz, se po të mendosh shpesh do bëj lojën tënde dhe s'do më kopjoje mu. Po, hajt lojën tënde. Ngeci. Kaq. Atë e din vllai ma çka me bë më shumë. A nëse do të me bë.